29 shtatori shënon ditën botërore të zemrës. Mjekët kardiologë vënë theksin tek rritja e vigjilencës me qëllim parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare. Kjo ditë, data 29 shtatori, është përcaktuar si dita ndërkombëtare e kardiologjisë. Dhe në këtë ditë, ajo që ngrihet si detyra kryesore, përkatësisht edhe për këtë vit, edhe nga Europa dhe nga gjithë bota, është fokusi kryesor rritja e vigjilencës përkundrejt pacientëve në mënyrë të tillë që të theksojmë më shumë nivelin e parandalimit, më shumë se sa mjekimin. Sepse në mjekësi, në ditët e sotshme, është më mirë të parandalosh se sa të trajtosh. Mjekja kardiologe Joana Seiti thotë se infarktet janë shtuar edhe tek moshat e reja, si pasojë e konsumimit të duhanit dhe drograve të ndryshme. Janë pacientë të grup moshave të ndryshme, ku nuk eliminohen edhe grup mosha të dekadës së tretë të jetës, pra kemi pasur pacientë me raste me infarkt akut të miokardit edhe në moshën diku tek 26 vjeç. Grupmosha të cilat paraqiten në kuadër të një gjendjeje e cila mund të jetë infarkt i komplikuar apo i pakomplikuar. Njerëzit janë më shumë abuzues se sa kanë qenë. Niveli i përdorimit të duhanit, të drograve të ndryshme bën që të mos të kemi vetëm në këto dekada, por të ulet edhe një apo dy dekada më poshtë. Specialistët sugjerojnë të bëhen sa më shumë ekzaminime rutinë të përsëritura dhe të mbahet nën kontroll niveli i yndyrnave në gjak, duke ulur kështu riskun e shfaqjes së sëmundjeve të zemrës.